Fatkesish një vendimarrje tjetër negative sot, jo përsa i përket ankusit koalicionit të udhëqëm nga Partia Demokratike, por fatkeqe për transparencën e zgjedhjeve, një shans i humbur që të administroheshin dokumentacione të cilat provonin sjelljen e paligjshme të gjithë administratës, jo vetëm zgjedhore, por të administratës shtetërore, të vënd të shtish në shërbim të pushtetit dhe të arritjes rezultatit për Partinë Socialiste në pjesën përgatitore, por jo vetëm të procesit zgjedhor të 25 prillit. Është një vendimarrje e cila u paracaktua në një farmase, jo vetëm nga vendimarrja e djeshme, nga standardit cilin kolegji zgjedhor e vendosi dje, por edhe nga vendimarrja ndërmjetme për mos administrimin e provave, pavarësisht se pati një debat të gjatë lidhur me domosdoshmërinë e administrimit të tyre, për të hedhur dritë mbi çdo parregullsi, mbi çdo shkelje të ligjit dhe mbi çdo krim zgjedhor të ndodhur përpara dhe përgjatë datës 25. Mund të them me keqardhje që është një shans i humbur, por nuk na dekurajon për të vazhduar, për të kërkuar transparencë, për të vazhduar, për të bërë publike fakte, prova, çdo lloj shkelje të ligjit, e cila e ka influencuar thelbësisht vullnetin e zgjedhjeve dhe e ka deformuar vullnetin e zgjedhjeve, në procesin e datës 25, ku tashmë është bërë njohur për gjithë që shqiptarët nuk patën mundësi të votonin të lirë dhe të shpreheshin të lirë me votë. Unë e kam thënë dhe më përpara që detyrimin për transparencë e kemi një detyrim jo vetëm për ata që na besuan, që i besuan ofertës tonë për ndryshim në datë 25 prill, por ja kemi detyrim gjithë shqiptarëve, pasi procesi zgjedhor duhet të çlirohet një herë e mirë nga gjithë fenomenet negative të cilat e kanë përfshirë në zgjedhjet e fundit dhe që veçanërisht në procesin zgjedhor të datës 25 janë vërtetuar me prova dhe fakte përpara të gjithë shqiptarëve. Detyrimi për transparencë vazhdon të jetë i pandryshuar dhe për sa kohë të kemi një tribunë për të folur, për sa kohë të kemi një gjykatë për të ankuar, për sa kohë të kemi një forum për të shprehur, neve do të shkojmë deri në fund kërkesës tonë për transparencë dhe për hedhje dritë të çdo lloj shkelje të ligjit që ka deformuar thelbësisht vullnetin e shqiptarëve në datë 25 prill.